njerëzish. Kryeministri i vendit, Edi Rama, dje në përmjet një deklarate për shtyp, foli për krizën energjetike të pritshme në Shqipëri, por duke mos dhënë detaje mbi gjendjen e brendshme, dhe për këtë krizë ai bëri përgjegjëse situatën ndërkombëtare. Kjo është kriza e jashtëzakonshme energjetike, e cila vetëm sa po ka nisur të japë shenjat e saj të jetë shqetësuese në 13 botës. Deklarata e Ramës që la të kuptohej se një rritje çmimi mund të përfshi dhe faturimin e energjisë elektrike në vend, nuk ka kaluar pa shkaktuar reagime dhe tek qytetarët e Durrësit, qendra më e madhe e zhvillimit dhe numrit të banorëve pas Tiranës zyrtare. Qytetarët shprehen të shqetësuar se një rritje e faturimit e energjisë elektrike do të ishte thjesht e papërballueshme për ta. Sipas tyre, dhe me çmimet që janë aktualisht dhe të ardhurat e tyre, është e vështirë dhe një rritje tjetër do të çonte në krizë. Çmimi duhet rrjet, i kosh ose ta ulin, jo ta ngrenë, në bëhet llogari gjithë ne me këto rroga që janë. Ose kuptoj dhe më dhe që është mendim, mendim absolut, kjo është shumë keqë. Duhet me ullë, pa ka mundësi me ullë, bëjnë mirë, po jo me ngrenë. As ujtin, as dritat, as ushqimet, se është i bjen mund rashtë. Poplit të më është, shumica është në minimale, që ki nuk shërben për mirë, shërben vetë për keqë. Para se të rritë të energjia, kryeministri u dashke bo një farë konsulence me njerëzit, mi bo një farë para pritë, si me kombesu njerëzit, po tu janë të rritë gjitha monopolet, edhe energjia është monopol, i përvatit, gazi po, nafta po, pra këto monopolet, do t'ja morë një shpyrtin njerëzimit, si do mos Shqipëri, se nuk ka paga as pensione. Si mund t'i përballoj unë me 120.000 lek, 150.000 lek rritjes energjisë? Ja, të shifëm sot për shkojtë rësheja. Në bazë numërët sa hatit unë, se i baj për logaritit vetë, kam haqru 500 kW për mujnë gusht. Ka nërë 100.000 lek, iku pensioni, e tërë dhe 5 ujti, si mund t'jetoj unë të shifë, si mund t'jetoj? Jena dy pensionista, gruja ka një pension kooperative, unë kam një pension shteti, 150.000-170.000 lek, pra nuk mund t'i përballojmë kësaj jetës. Jo. Rritjeve nuk e dumë, për arsye pensionist marim një rrokë kisharake. Për të bëjë së detë, se e i ka lek pagun, popullu nuk pagun. Për popullin, a është e përballueshme? Për popullin, popullin që kujtë të vujë, se vete votojtë, Edi Ramën. Popullin le të vujë. Edi Rama, si Edi Rama është maskaj gjithë maskareve. Arriti energjin, arriti bukën, arriti çmimin e gjithë gjërat të tjera. Që do të tëshi? Shkoj të votojnë prapë Edi Rama. Si kam për të fitu nga Edi Rama. E mora vesh që mëram, se foli ma. Dhe që do bëjmë, do dorojmë, si me që me bëjmë, ku do shkojmë ne që edhe. Pra nuk të përbalu një do. Se përbalojmë, jo do të, po se përbalojmë fare, dhe kështu jemi shumë keqë. Ne jemi pensionisa, ne jetëm 0-0-0. Ju e kuptoni vetë, është i ere, dhe kuptoni, jetohet me 200.000 lekë. Si do ja bëjmë? Të shi ata, e di qeveria, i shala i bjerë menja për mirë për ne pensionistat. Për kushtet që kemi ne, nuk ja vlenë të ngrihet. Kjo është e gjitha. 150.000 lekë pension marë, që është, si njëhet ajo? Shumë keqë është. Për ne pensionisa o shumë kejke, do të marim masë e qështetit për ne. Nuk përbalohet. Po së përbalohet do të. Me 150.000 lek, unë, 100.000 lek, rrë, 250.000 lek, po gujmë drita uj, që mi fjallë këto shkojnë sa të duesh, në mi që se kërkojnë fare. Rama shpalli se kriza e re energjetike do të jetë po aq e fortë sa tërmeti dhe pandemia. Lartat në rajon, pas mbylljes dramatike të ekonomisë, kështu do të dalim.